prej fillimit kur ka filluar pandemia, do të thotë në fillimin e vitit, janë shfaqur disa vështirësi shumë të mëdha për shkak se u shfaq një panikë e madhe në popullat. Dhe kjo panikë bëri që të gjithë njerëzit pra të shkojnë në barnatore të kërkojnë sasi shumë të mëdha të produkteve që t'i marrin në shtëpitë e tyre, dhe kjo shkaktoi një çrregullim shumë të madh të sektorit. Po ashtu krijoi stoqe të këtyre barnave në shtëpitë të pacientëve që jo domosdoshmërisht do të përdoreshin, sepse kishte shumë lloje të antibiotikëve që u morën, pasaj barna të ndryshme, suplemente, dhe të thotë thjesht ishte një ngarkesë shumë e madhe fillestare edhe për qytetarët, po edhe për personelin që punonin në barnatore, sidomos në atë fluksin e muajit të parë në të cilin filloi pandemia. Dhe ky çrregullim pastaj bëri që në kjo panik të bartet edhe me atë pjesën që kishte të bënte me çrregullimin me çmimet e barnave, për shkak se ne kemi një udhëzim të nënshkruar për rregullimin e çmimeve të barnave, por i cili nuk është duke u zbatuar. Dhe në mos zbatim të këtij udhëzimi pastaj kishte edhe lëvizje të çmimeve, të cilat bëheshin në faza të ndryshme të importit, që nga prodhuesi, importuesi e nganjëherë edhe në barnatore të caktuara. Do të thotë kjo pastaj shkaktoi po ashtu një çështje tjetër e cila ishte temë e diskutimit edhe në media, mirë po edhe në mesin e farmacistëve, për shkak se tani në OD farmacistët vazhdimisht dërgojnë ankesa lidhur me mungesën e zbatimit të këtij udhëzimi. Do të thotë që jemi të qartë, janë farmacistët të parët ata të cilët kërkojnë që kjo çështje të kryhet sa më parë. Dhe në këtë kuptim, pastaj natyrisht duke pasur vazhdimsi të pandemisë, kjo ka bërë që për produktet të caktuara të shfaqen edhe mungesa. Do të thotë në rastet e saktuara, për shembull ditëve të fundit ka qenë mungesa për heparinat me peshë të vogël molekulare, që po njihen ose janë njohur në popullaci fraksiparina, që është vetëm njëri brand i këtij lloji, do të thotë këtu flasim për një grup të produkteve, dhe kjo është për shkak se smundja COVID ka prekur, do të thotë prek koagulimin e gjakut, dhe për këtë arsye edhe është eritur nevoja për këto produkte. Do të thotë në vitin e kaluar, kur edhe bëhen planifikimet për produkte në kompani farmaceutike, nuk është bërë planifikimi sepse nuk është ditur se do të ketë pandemi, kështu që është bërë planifikimi vjetor i rregullt. Dhe tani me rritjen e kërkesës për heparinat me peshë të vogël molekulare, ka ndodhur edhe mungesa e këtyre produkteve, dhe mungesa të tilla ka pasur në raste të caktuara dhe produkte të tjera. Por fatmirësisht deri tani nuk ka pasur ndonjë theksim të madh të mungesës, sepse edhe në rastin e heparinave, brenda disa dit u bë një furnizim i ri, dhe kështu që deri më tani ne kemi qenë rregull sa i përket furnizimeve, me përjashtime të kohë paskohshme. Në qashëm si të gjithë profesionistët tjerë shëndetësor, edhe komuniteti farmaceutik ka qenë shumë i rrezikuar për shkak se barnatoria gjithashtu ka qenë si vijë e parë frontit, sepse është vendi ku të gjithë pacientët do të shkojnë pikë së pari që të marrin terapitë e tyre. Do të thotë krahas me kontrollën mjekësore që e bëjnë te mjeku, qoftë pulmolog, mjeku familjar apo infektolog, rendi i dytë menjëherë është që këta pacientë të shkojnë në barnatore. Ne si ode farmacistëve natyrisht që jemi munduar që në mënyrë të vazhdueshme të japim këshilla për farmacistët në barnatore, duke i marrë këto rekomandime të ndryshme edhe nga Federata Ndërkombëtare e Farmacisë dhe Grupi i Farmacistëve të Unionit Evropian, për të gjitha ato rekomandime kryesore për mbrojtjen e farmacistëve ndaj rrezikut për kontaktin, ta themi, me pacientët potencial me COVID-19. Dhe njëkohësisht kemi pasur edhe donacion nga kompania Bonevet, e cila ka dhënë donacion për të gjithë farmacistët e Kosovës, mburojat e fytyrës, të cilat po ashtu kanë shërbyer si mbrojtje e mirë ndaj asaj goditjes shfaqjes të marrjes së virusit, do të thotë në kontakt me pacientin. Një gjë tjetër të cilën u rekomanduan barnatorëve, dhe që shumë prej tyre e bën, sidomos në atë fazën e parë, ishin edhe dritaret e kujdestarisë, në për të cilat do të thotë u bë dispenzimi i barnave vetëm përmes dritares dhe jo përmes hyrjes në barnatore. Dhe kështu që pamundsohej çasja direkte e pacientit në kontakt me personelin e barnatorës, farmacistin apo teknikun e farmacisë. Dhe kështu që jemi munduar maksimalisht si komunitet që të mbrohemi sa më shumë që është e mundshme. Gjithashtu ka pasur edhe ndalesa, do të thotë vetëm nga një person ose nga dy në barnatore, kështu që gjatë tërë kohës edhe vazhdon pra në disa kështu raste të caktuara që të përdoren cila do nga këto masa.
Nuk ka pasur ndonjë çështje të caktuar, të theksuar, ne kemi pasur disa kërkesa, do të thotë kërkesa kryesore gjatë krejt kësaj kohe ka qenë që të aplikohet, të zbatohet udhëzimi për çmime. Dhe këtu ne kemi pasur një ngecje nga qeveria sepse nuk ka pasur hapa konkret në zhbllokimin e kësaj situate. Do të thotë ne edhe sot presim të gjithë farmacistët, pra un po flas në emër të gjitha kërkesave që vijnë në odën e farmacistëve, nga farmacistët që kjo çështje sa më parë të kryhet. Natyrisht që në rast se ka dilema për çështje të caktuara, ato duhet të diskutohen. Ka qenë një përkrahje nga qeveria për të cilën të gjithë farmacistët e kanë mirëpritur. Shpresojmë që edhe në të ardhmen, sidomos në rastet kur do të ketë për shembull probleme më të mëdha, farmacistët të jenë ndihmë për komunitetin edhe për qeverinë. Në vende të ndryshme të Bashkimit Evropian, farmacistët janë autorizuar edhe për shembull për çështje të vaksinimit. Do të thotë ne e dim tani kur të vi koha e vaksinimit, do të ketë një fluks të jashtëzakonshëm të pacientëve të cilët duhet të marrin vaksinat dhe do të jetë një sfidë e madhe për sistemin shëndetësor që të mund ta organizojnë procesin e vaksinimit. Te ne nuk është kjo e lehtë të bëhet në atë mënyrë, por sidoqoftë dua të them se farmacistët janë profesionistë shëndetësor të cilët mund t'i gjenden qeverisë dhe komunitetit qytetarëve edhe për shërbime shëndetësore.